Mirëmbrëma të nderuar teleshikuesët të V7-s, ja ku po takohemi sërish bashkë në programin Doktori në familje. Është gjithmonë kënaqësi të jem me ju dhe të ndajmë së bashku këshilla për një jetë sa më të shëndetshme. Sot me mjeken specialiste të ftuar do të flasim për dermatofitozat ose infeksionet mykotike sipërfaqësore të lëkurës. Infeksionet mykotike ose dermatofitozat janë patologji shumë të përhapura, të cilat shkaktohen nga një numër i madh mikroorganizmash që quhen funghi. Sipas Qendrës për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve, mbi 700.000 njerëz në vit vizitojnë mjekun dermatolog për këto patologji. Ndaj për të folur për shkaktarët, mënyrën e përhapjes, si dhe format e ndryshme të dermatofitozave, kam të ftuar në studio doktoresh Driada Harja, doktore shkencave mjekësore, mjeke dermatologe. Doktoresh Driada punon pranë poliklinikës së specialiteteve numër 1 në Tiranë. Doktoresh Driada, mirë se vini sërish në studion tonë. Faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të jesh pranë jush. Faleminderit. Sot do të flasim për dermatofitozat ose infeksionet mykotike sipërfaqësore të lëkurës. Ju keni mbrojtur edhe doktoraturën me këtë temë. Prandaj dhe na pëlqeu ta trajtojmë bashkë. A mund ta thoni çfarë janë këto lloj infeksionet dhe nga se shkaktohen? Përpara se të flasit çfarë janë dermatofitozat, jo vetëm për faktin, doja të diskutoja për këtë temë, jo vetëm për faktin se unë kam mbrojtur doktoraturën me këtë temë, por edhe për faktin për trajtuar dermatofitozat, sepse janë infeksione mykotike që takojnë mjaft shpesh. Pra ju shikoni shumë në jetën e përditshme. Kjo ndoshta ka qenë arsyeja që ju keni zgjedhur këtë temë. Jo vetëm kjo, por edhe fakti se nuk kishte një studim të mirëfillt epidemiologjik për të parë prevalencën e dermatofitozave, për të parë cila formë ishte më e shpeshtë apo cili ishte agenti shkaktar më i shpeshtë në këtë lloj formash. Atëherë, dermatofitozat janë infeksione mykotike sipërfaqësore të flokut, lëkurës dhe thojve të shkaktuara nga dermatofitet. Dermatofitet janë myqe sipërfaqësor që nuk kanë tendencë të invadojnë indet e thella të lëkurës, pra që zhvillojnë aktivitetin, patologjinë e tyre në shtresën më sipërfaqësore të lëkurës, në shtresën me qeliza të vdekura të lëkurës, pasi këto përdorin si bazë për të rritur keratinën. Keratinën e cila ndodhet me shumicë në shtresën me qeliza korneale, në shtresën me qelizat e brirëzuara të lëkurës. E përdorin këtë enzim si burim energjie, si burim ushqyerje. Pasi këto përmbajnë ato enzimën keratinazë, e cila e shkatron këtë keratin dhe e degradon ato në atë formë që këto ta përdorin si burim ushqyes. Janë patologji mjaft të shpeshta. Dhe në vendet e zhvilluara është një patologji që shprehet që është mjaft e përhapur. Në vendet perëndimore ka një prevalencë prej 10 deri në 15% të popullatës shëndetshme. Në Amerikë 1 nga 5 individ vuan nga këto dermatofitet. Ndryshe nga format e tjera të mykozave, që dhe këto janë patologji të shprehura, dermatofitozat shfaqen në sipërfaqe të lëkurës, në shtresën më sipërfaqësore të lëkurës. Pra janë infeksione sipërfaqësore. Cilat janë personat që jo mund vazhdoni mendimin tuaj? Në terminologjinë botërore i gjejmë me termin ringworm, pasi manifestimet klinike janë në formë vatrash rrethore, në formën e një unaze, e cila ka kufit qartë me lëkurën e shëndosh. Qendra është e pastër, pa skuama, domethënë nuk e ka ato shtresëzat sipërfaqësore, ato skuamat e imta, dhe periferia është e mbushur me skuama, ku plot herë mund të kemi dhe një rreth të kuq, pra është e kufizuar ky lezion, dhe kjo është mjaft e rëndësishme, është një shenjë patognomonike për të vënë diagnozën në rastin e dermatofitozave. Sipas klasifikimeve botërore, dermatofitozat quhen me emrin tinea, emër cilin këto e kanë marrë për shkak të larvës, e cila e shkaktonte këtë, i ndjekur nga regioni anatomik në cilin kjo patologji shprehet. Për shembull, nëse prek duarat quhet tinea manis, nëse prek kokën quhet tinea capitis. Dhe kështu me radhë sipas regioneve që do t'i shpjegojmë pastaj në rastin e formave klinike të dermatofitozave. Cilat persona preken më shumë nga kjo patologji? Zakonisht kjo patologji, thash edhe një herë, është mjaft e përhapur dhe në vendin tonë është mjaft e përhapur. Ka disa faktorë të cilët predispozojnë shfaqjen e infeksioneve mykotike. Zakonisht kjo pak shfaqet në moshat e reja dhe më shumë shfaqet në moshat e vjetra, por disa patologji të caktuara. Pra, faktori mosh luan një lloj roli. E dyta janë faktorë të jashtëm, do të rendisja
përveç moshës ka të bëjë shumë edhe me klimën e një vendi. Zakonisht klimat e nxehta dhe të lagështa favorizojnë më shumë zhvillimin, krijojnë mikroklimën e favorshme për zhvillimin e këtyre infeksioneve. Ndërsa në faktor të brendshëm do të rendisim disa patologji të ndryshme, ku mund të rendisim diabetin si patologji, këto çrregullimet vaskulare, psoriazi si çrregullimet alergjike mund të renditen në faktor që favorizojnë në zhvillimin e... Po medikamente mund të ndikojnë në shfaqjen? Zakonisht janë disa, përdorimi i disa medikamenteve mund të shkojë, për shembull terapitë me kortizonik, pomadat lokale me kortizonik, sidomos kur përdoren për kohë të gjatë dhe në palat e lëkurës mund të favorizojnë zhvillimin e infeksioneve mykotike. Në lidhje meshkuj femra si është? Zakonisht prek të dyja shfaqet në gjithë botën, nuk ka dallim racor prek të dy sekset, por vjetre një predispozite lehtë në meshkuj sesa në femra. Dhe kjo ka të bëjë me faktin se me jetën më aktive të meshkujve, me frekuentimin më të shpeshtë të pishinave, të ambienteve sportive, me stilin e jetesës, me traumatizimin e vazhdueshëm të lëkurës së këtyre individëve, ndryshe nga femrat që tregojnë më shumë kujdes ndaj lëkurës për të. Si mund të infektohemi? Në faktorët shpërthyes, pra që rendita, mund të rendisim të parin higjienën. Një higjenë jo e përshtatshme mund të bëhet shkak për zhvillimin e një infeksioni mikotik. Kur thuhet një higjenë jo e përshtatshme, për çfarë keni fjalën? Pastrimi i rregullt i këmbëve, le të themi në qoftë do t'i referoheshim kësaj forme që është forma më e shpeshtë e dermatofitozave, ose për shembull regioni inguinal që është mjaft i shprehur tek meshkujt, përdorimi i sendeve të përbashkëta, i krërave, i kapeleve, i peshqirëve. E dyta mund të përmendim shapkat, po. Prandaj në për hotele nuk është mirë të veshim shapka plastike që i lën shpesh, po të jenë shapka një përdorim që është normale. Sigurisht, po jo vetëm në hotele, por edhe në shtëpi. Përdorimi i këtyre sendeve të përbashkëta ndonjëherë mund të bëhet shkak për të transmetimin e këtyre infeksioneve. Klima luan një rol, faktorët social-ekonomik luan një rol të rëndësishëm, stresin mund ta përmendim si faktor që favorizon zhvillimin e këtyre. Sepse kemi një imunitet të ulët. Obeziteti në faktorët e brendshëm. Një lloj predispozite genetike mund të renditet në këto dhe këto faktorë tjerë që unë i rendita pak më parë. Pra, transmetimi tham është mund të jetë nga njeriu tek njeriu, ndërkohë mund të jetë edhe ka disa funget i ndajmë në funge geofile që transmetimi është nëpërmjet tokës, ku Microsporum gypsum është forma më e shpeshtë, por që këto patologji hasen më rrallë. Dhe këtë mund ta marrim duke ecur zbathur në tokë ose në plazh në rër. Sporet kanë një karakteristikë, sporet e dermatofiteve janë shumë rezistent ndaj dezinfektantëve dhe ndaj kushteve atmosferike. Përpasoj ato mund të qëndrojnë për vite të tëra me radh të strukur dhe në momentet e caktuara mund të shfaqin këtë lloj patologjie. Dhe kjo varet jo vetëm nga virulenca e këtij mikrobi, por nga ana tjetër edhe nga situata imunologjike në cilën ndodhet individi. Në persona që kanë një rezistencë të ulët, këto prodhojnë këto infeksione. Gjejnë kushte të përshtatshme për zhvillimin e këtyre infeksioneve. E dyta janë funget antropofile, që shkaktojnë patologji nga njeriu tek njeriu, ose direkt nëpërmjet kontaktit ose nëpërmjet përdorimit të këtyre produkteve që janë peshqeve, kapele, veshjet okluzive që mund ta favorizojnë këtë. Dhe e treta janë funget zoofile që nga kafsha ose direkt nëpërmjet kontaktit mund të shkaktojnë patologjit që cilat këto janë dhe forma mjaft të shprehura ku ka edhe një reakcion inflamator mjaft fort. Cilët janë kafshët? Macet, qenët, janë zakonisht kafshët më të shpeshta që shkaktojnë, që shërbejnë si bartës për të zhvilluar këto infeksione zoofile. Duhet një kujdes i madh për sa i përket higjienës së kafshës. Sigurisht është mjaft e rëndësishme. Kafsha duhet bëj vizitat e veta tek mjeku për të parë nëse ka infeksione mykotike apo jo, të cilat duhet trajtuar në kohën e duhur, pasi është burim infeksioni për individët dhe për gjithë familjen që e strehon këtë kafshë. Cilat janë format e dermatofitozave? Ka disa forma dermatofitozash dhe tham që në terminologjinë botërore i gjejmë në emrin tina e ndjekur nga lokalizimi. Tina apedis që është forma më e shpeshtë e infeksioneve mykotike, ose infeksioni mikotik i këmbëve. Kemi tina corporis, tina capitis, mund t'i referojmë fotove dhe ju mund t'na thoni format. Tina capitis është prekja e kokës, e lëkurës së kokës dhe fjes flokut nga dermatofitet, nga infeksionet mykotike sipërfaqësore. Është një patologji që vihet re shpesh,
vjet re zakonisht në moshat e reja, tek fëmijët. Është një patologji e fëmijëve dhe ka një predispozit për të ngjitur dhe në fëmijët e tjerë. Prandaj duhet treguar shumë kujdes, duhet mjekuar në kohën e duhur, pasi kjo shërben si burim infeksioni, kopshte, çerdhe, shkolla, pasi shërben si rast për shfaqjen e epidemive të ndryshme. Një foto tjetër? Kjo është tina corporis, është shprekja e trupit nga këto infeksionet mykotike. Dhe karakteristike si që thatë me atë rrethin e kuq? Po, rrethi i kuq është në formë unaze, në formë ringuormi, qendra po ta shikojmë është e pastër, pak të skuamat e imta. Po, edhe kjo është po e njëjta, është e pjesës së trupit, pjesës sipër të kraut, tina capitis. Dhe tina pedis, që është forma më e shpeshtë e dermatofitozave, quhet ndryshe dhe këmbaj atletit, shfaqet shumë në persona të cilët mbajnë atlete, mbajnë për një kohë gjatë atlete apo këpucë, të cilat nuk e lejojnë në kohë tajroset mirë. Këpucët dhe atletet krijojnë mikroklimën e favorshme që këto infeksione të zhvillohen. Zakonisht në persona që merren me sport, në persona që frekuentojnë këto ambientet, dushet publike ose ambientet sportive. Është një patologji që takohet mjaft shpesh për një lloj të dy sekset si meshkujt dhe femrat, por është më e shpeshtë tek femrat dhe kjo vetë ka disa forma. Kemi formën interdigitale, që është forma që shfaqet midis gishtave, lëkura duket e maceruar, e bardhë, është e inflamuar, plot herë kruhet dhe mund të shoqërohet edhe me përhapje më të madhe të këtij infeksioni. Fillon zakonisht mbas gishtit të 3-4, por me kohë, nëse nuk do trajtohet, mund të kapi të gjitha hapësirat dhe shoqërohet ndonjëherë dhe me të gjithë shputës së këmbës, që kjo dhe kjo mund të jetë një formë tjetër e kësaj ose tip mokasini që e quajmë ne, pasi karakterizohet me një lëkurë të thatë, me ragade, është ashpër dhe ka nevojë për një terapi. Përveç këtyre dy formave kemi edhe formën vezikulore, e cila shfaqet në praninë e vezikulave ose atyre fluskave të vogla, të cilat janë të mbushura me likid. Në qoftë se këto forma nuk mjekohen shpejt, atëherë ky lëngu që përmbajnë këto vezikulat me kohë do të pusulizohet. Kjo formë fillon në mënyrë graduale. Gradualisht, pra tham prek njërën hapësirë, pastaj kjo forma interdigitale, ose forma tjetër prek zakonisht një region, pjesën e shputës së këmbës, po në pjesën e asaj e harkut të këmbës dhe me kohë mund të përhapet në gjithë këmbën. Është dhe një foto tjetër? Shprekja e thojve, ose tina ungjum, ose onikomikoza, si që një dikur, edhe kjo është një patologji mjaft e shpeshtë, zakonisht prek rreth 30% ka një prevalencë 30%, zakonisht në qoftë se kemi prekje të lëkurës, më vonë, në qoftë se ky individ nuk do të mjekohet, atëherë rrezikon që të preken edhe thonjt nga kjo formë e infeksioni. Të gjithë thonjt. Fillon me radh, në varësi të lokalizimit. Mund ta vëmë edhe tek thonjt e duarve. Sigurisht. Prekja e këmbëve është më e shpeshtë. Por edhe duart mund të preken nga këmbët rinë brenda në këpucë, po dhe duart përdoren shumë ndoshta nëpër ujëra dhe duhen t'i thajmë. Zakonisht lagështia është një faktor që e favorizon, por prekja e thojve nga infeksionet mykotike është mjaft e shpeshtë. Ka raporte të ndryshme të raportuara, ndonjëherë raporti mes prekjes së thonjve të këmbëve me thojt e duarve shkon 4-1. Studime tjera përshkruajnë si këtë raport si 3-1, varion gjithmonë në varësi të. Cila është klinika dhe cilët janë ankesat që paraqit pacienti kur vjen tek ju? Ankesat janë të ndryshme. Zakonisht kjo varet nga lloji i mikrobit që e shkakton, siç e ndam në funge, zoofile, antropofile, gjithmonë në varësi të fungit shkaktar, por në varësi edhe të lokalizimit apo dhe gjendjes imunitare në cilat ndodhet organizmi. Zakonisht preket në trup, shoqërohen me këto ringuormet, që tha me këto lezionet e kufizuara qartë, me lëkurën e shëndosh, në atë rrethin inflamator, por në formën e një unaze me qendrën të pastruar. Por mund të ketë manifestime, këto vatra ndonjëherë mund të konfluojnë bashkë dhe mund të paraqitet mund të bashkohen në formën e një harte të madhe, e cila lokalizohet në vendin ku infeksioni kruhet pacientit i djeg kjo zonë kur pacienti nuk drejtohet tek mjeku, sigurisht, kur agravon. Po, shoqërohet edhe me kjo patologji agravon, shoqërohet me të krojtura që ndonjëherë janë mjaft të bezdishme, shoqërohet me një infeksion sekondar që mbivendoset në këtë, ndonjëherë dhe me prekje të gjendjes përgjithshme gjithmonë ose me celulite që janë reagime në distancë, si rezultati këtyre patologjive që prishin tërsinë anatomike të lëkurës dhe krijojnë kushte, dëmtojnë funksionin barrier të lëkurës, pra duke krijuar kushte që këto infeksione të sekondare të mbivendosen dhe t'japin edhe këto ato shenjat klinike karakteristike për këto. Kur pacienti duhet të paraqitet tek ju?
Kur do të kërkojnë me këtyre elementeve që kruhen, vatrat kufizuara mirë, apo kur referojnë kontaktin me këto kafshë, duhet drejtohen tek mjeku dermatolog për të kryer gjithë procedurën, për të kryer ekzaminimet laboratorike, sepse diagnoza në këto raste përveç ka ekzaminime specifike, ka ekzaminimi specifik për mykra, me mikroskopi direkte apo me kulturë, është ajo që vendos diagnozën përfundimtare dhe indikon terapi në rastin e këtyre patologjive. Nëpërmjet kulturës ju përcaktoni dhe merrni dhe antibiotikun me cilin mund të trajtojnë, me cilin do ta trajtojmë. Ajo që duhet ndalesha është tina e kapit ose infeksioni mikotik në regionin e kokës, që thamë që prek moshat e reja, fëmijët para periudhës së pubertetit, duket se yndyra që prodhohet është një karrem i mirë për dermatofitet. Zakonisht shkaqet më të shpeshta janë këto funget zoofile, funget nga kafshët. Pra zakonisht si burimi infeksioni shërben një kafshë infektuar. Që fëmia mund ta përgdhelë. Po, që fëmia e përkthel edhe kjo bëhet burim për infeksionin. Këto forma duhet trajtuar në kohë, pasi këto infeksione nga sipërfaqja mund depërtojnë thellësi dhe ndonjëherë mund të jenë fatale edhe për jetën e fëmijëve. Plus që ekziston dhe rreziku që të shpërthejnë epidemisë rezultat i çfarë ndërlikimesh mund t'japin këto? Nga një tina sipërfaqësore mund kemi formimin e kerioncelsi, që është faza inflamatore, dhe që mekanizëm bazë ka dhe një fenomenin alergjik, ka një alergjizimin e organizmit si rezultati këtyre mikrobeve dhe mund të shkaktojnë edhe vdekjen e fëmijës, nëse nuk mjekohen siç duhet. Pra janë shumë të rëndësishme. Janë patologji që lënë komplikacione. Plus që ndonjëherë këto mund të lejnë edhe dëmtime, mund të lejnë dhe atrofi të folikut, mund të japin dëmtim të folikulit të flokut, sepse thamë që nga sipërfaqja ato depërtojnë thellësi dhe japin atë atrofin ose atë alopecinë cicatriciale reziduale që ngel për gjithë jetën. Doktorisha, me kë e bën ju diagnozën diferenciale, me kë mund ngjasoj kjo si sëmundje? Kjo mund të ngjasoj me një dermatit, mund të ngjasoj me një ekzem numulare, plot herë me një psoriaz, edhe me patologji të tjera të lëkurës, por përveç syut klinik, përveç klinikës, diagnoza laboratori, ekzaminimi për mykra është ai që vendos diagnozën e saktë. Si duhen trajtuar dermatofitozat? Dermatofitozat janë infeksionet të cilat kërkojnë një trajtim korrekt. E para, vënia e diagnozës saktë është shumë efektive dhe në zgjedhjen e terapisë. Në përgjithësi, format e lehta, format sipërfaqësore ose më saktë sepse këto gjitha janë infeksione sipërfaqësore, por format shumë të lokalizuara mund të shkojnë me një terapi lokale, me një mjekim lokal, përdorimin e kremrave antifungal dhe solucioneve antifungale. Por në përgjithësi dhe sidomos disa situata kërkojnë patjetër një terapi sistemike. Për shembull, infeksioni mikotik i skalpit, i flokut, kërkojnë terapi nga goja, nuk ka gjilpëra. Terapi nga goja, kërkojnë përdorimin e terapive antimikotike nga goja. I zgjedhur në këtë raste është terbinafina. Mjekimi për dermatofitet është terbinafina, e cila ndërhyn në mekanizmin patogen duke frenuar sintezën e keratinës, e cila shërbente si burim ushqyes për dermatofitet. Terbinafina ose lamicili, siç është patenta, është terapi që merret nga goja. Sidomos në rastet e prekjes së flokut dhe në rastin e prekjes së thonjve, ka indikacion absolut përdorimi i terapisë me antimikotik oral. Por dhe në rastet kur përhapja është e madhe, kur pacienti vjen vonë tek mjeku, rekomandohet terapia me antifungal dhe në rastin e prekjes së lëkurës. Sa efikase është terapia dhe sa zgjat në kohë? Kjo varion, zgjatja në kohë varion në varësi gjithmonë të situatës, ndërsa për sa i përket efikasitetit janë infeksione që shërohen plotësisht. Bile është një nga diagnozat me cilat prognoza është e mirë, është e qartë, është e sigurt, gjithmonë nën kontrollin e mjeku dermatolog. Është një nga patologjit me mjekimin e cilave ne krenohemi, është gati nga të vetmet patologjit cilat shërohen dhe relapset janë të rralla. Sa rëndësishme është paraqitja shpejt tek kjo? Është mjaft e rëndësishme, pasi ti mjekon vetëm infeksionin mikotik. Nëse pacienti vjen shpejt, ti mjekon vetëm infeksionin mikotik. Në rastet kur
kur pacienti vjen vonë, kur përveç infeksionit mykotike, aty gjejmë të vendosur një lloj ekzematizimi, sepse ndodh një fenomen alergjik, myqet nuk janë, dermatofitet nuk janë florë normale e lëkurës. Përpasoj organizmi reagon duke shfaqur një reakcion inflamator. Plot herë mund gjetë mbi vendosura infeksione bakteriale, të cilat kërkojnë një terapi më të zgjatur, kërkojnë një gamë më të madhe, shoqëruar me antibiotik, me antihistaminik për ta qetësuar situatën. Kështu që paraqitja e rregullt, paraqitja e hershme dhe diagnostikimi dhe mjekimi i hershëm sigurisht që e lehtësojnë punën dhe për pacientin edhe për mjekun, duke ndikuar edhe në një kosto ekonomike të pacientit, pasi një terapi e zgjatur kërkon më shumë shpenzime. Doktorisha, lutem disa këshilla që do t'i jepni t'ju pacientëve për sa i përket kujdesit vetjak që ata duhet t'tregojnë. Duke renditur faktorët shpërthyes, faktorët predispozues, sigurisht unë do t'i mshoja atyre faktorëve. E para, një higjenë e mirë, e gjithë lëkurës, e flokut, e duarve, e këmbëve dhe gjithë trupit. E dyta, respektimi i privatësisë, në kuptimin mos përdorimi i produkteve të përbashkëta, i krërave, i peshqirëve, i rrobave, i pantoflave. E treta, frekuentimi me kujdes dhe zgjedhja e ambienteve publike që ti frekuenton. Banjat publike, dushet publike, pishinat. Sigurisht që është e rëndësishme që të bëhet një lloj klorinimi dhe dezinfektimi dhe pastrimi përpara futjes në pishinë është shumë e rëndësishme. Sigurisht që është e rëndësishme. Vendosja e këtyre solucioneve që ju thatë për futjen e këmbëve në një tip dezinfektimi i mirë i trupit, i pantoflave, i këmbëve përpara se të futesh. Mbajtja e kapuçëve në kokë që në pishinat tona nuk i gjen. Zgjedhja pikërisht pra një ambient dinjitoz i përfshin të gjithë këto hapa, kështu që unë do të rekomandoja përdorimin e këtyre ambienteve, jo përdorimin e pishinave të pa kontrolluara, të pa dezinfektuara, sepse ka një risk më të madh. Nga ana tjetër, ajo që do të rekomandoja është edhe trajtimi në rastet e këtyre patologjive, cilat janë patologji favorizuese, diabeti, përdorimi me kujdes, dezinfektimi, tharja e kujdesshme e këmbëve, sepse shumë herë njerëzit i lajnë këmbët dhe nuk i fshin me peshqir. Kjo është shumë e rëndësishme. Është mjaft e rëndësishme tharja e mirë. Sidomos për një diabetik i cili duhet të kontrollojë dhe këmbët me atë rast. Absolutisht. Kontrolli i furnizimit ose vizita tek mjekët angiolog për të parë atë qarkullimin, për të siguruar një qarkullim të vazhdueshëm, të mirë, sidomos të anësive të poshtme. Këto janë faktorë të cilët e predispozonin shmangja e këtyre faktorëve, kontrolli sa më i rregullt i tyre, çojnë edhe në një situatë më të sigurt në rastin e parandalimit të lëkurës nga këto infeksione. Doktoresh Driada, ju falenderoj për kohën, informacionin dhe këshillat që ndat sot me ne. Faleminderit ju. Kënaqësi që ishim së bashku. Për të gjithë që ju që jeni të interesuar me doktoresh Driadën, mund të komunikoni në numrin e telefonit 069 21 57 176. Të nderuar teleshikues, shpresoj të kemi ardhur në ndihmë me informacionin e dhënë. Bashkë do të takojmë çdo të martë dhe të njëjtën në orën 20. Deri atëherë, mirupafshim. Shqetësoni. Diella është një. Shpesh filloj të heshtje.